Në mbledhjen e Komitetit për Politike e Financa, sot është diskutuar për disa propozim vendime që presin të marrin aprovimin e kuvendarve për të realizuar. Drejtori i shëndetësisë Kemal Emini ka propozuar draftin unik për ÇKMF-n, që sipas tij do të ndikojë në avancimin e institucionit si dhe shërbimeve për pacient. Unë besoj që është arsyeshme sepse hapen shumë dyrë bashkëpunimi me atë që hyn me ambasadën e Zizës nuk mund të bëhet pa miratimin e këtij statuti, edhe përkroja tyne është edhe në aspektin e financiare dhe aspektin e investimeve kapitale, po edhe në aspektin e ligjërate dhe trajnimeve edhe për menajmentin e ÇKMF-s edhe me punëtorët edhe me mjekën me stafin e mesëm. Një të në komë mundësot formimi shëqatës për mbrojtën e drejtëve të pacientëve, si dhe regulohen edhe shumë qashtje tjetër mrena ÇKMF-s, kontratat e reja, në bost ligjit publik, koeficienti i punës, i pozitat punëtorëve, morat dhe tyra përgjësive të reja, regulohen koeficientat në bost venit dhe emrimeve në venet punës, në bost këti statut. Unë e di që janë dhe deviacione dhe janë do që edhe unë personalisht janë përmi ndryshu, po me gjitha të këtë bëhë dëgjimi publik këtë vend, i qojmë propozime të reja që edhe në personalisht kam propozime, edhe tani nëse na këtë ministria pozitive që mirë, nëse jo, unë jam me gjitha të me qëtë ndryshime që në vjen ministria me regullu, sepse në qenën shumë dyrë edhe janë të regullu në nivel Kosovës, ofë 70%. Lidhur me këtë, Flamuris Trefi nga LDK propozoi që ky draft i kalohet ministrisë pa diskutim publik ashtu si që është, për shkak të paknacive që janë shprehur lidhur me të në mbledhjet e kaluara. Këtë draft që ashtu si që është edhe përfundoje. Se kemë posë debat vjetë, edhe në KPF, edhe në kuvend, kemë posë pak nacitë, si do mështë për zjedhe drejturit, nëse zgaboj. A kanë më leju këto, a keni indikacionë që mujnë më leju, apo është si qka orë, që si qka orë, duhet me qenë dhe verzionë final. Ndërsa Drejtoria e Financave ka prezentuar raportin financiar për periudhën janar-mars 2024, teksa propozoi edhe bartjen e të hyrave vetanake nga viti 2023 në 2024. Sa përket bartjes së të hyrave nga viti 2023 në vitin 2024, ne kemi paraqitur vlerën prej 1.269.634,92 €. Është kjo vlerë e cila është pjesë e tejkalimit të hyrave, sepse e dim që një pjesë e tejkalimit të hyrave e kemi shfrytzuar edhe vitin e kaluar, për cilën e ka mundësuar edhe ligji buxhetit. Ndërkaq mjetet të cilat kanë mbetur të pashpenzuara sipas ligjit buxhetit vitit 2024, 99.6, ministria e ka vendosur që mjetet e pashpenzuara nëpër programe të bartën automatikisht në sistemin e SIMFK-s, ndërkaq për aprovim të kuvendit komunal kërkuat vetëm të i kalimi i tyrave, pra të yrat të cilat i te kalojnë vlerat të cilat janë të paracitura në bugjetin e vitit 2024, konkretisht në tabilan 4.1. Ne kemi bërë propozimin që këto mjetet i shpëndojmë në kategoritë ekonomike në shpenzime komunale, subvencione si dhe në investime kapitale. Në shpenzime komunale kemi nevoj që të bëjmë rritjen e vlerës të mjeteve për këtë vetë, ku ne kemi parapot gjithsej 219.634,92 € që t'i bëjmë bartje nga t'i kalimi të hyrave të vitit të kaluar. Në subvencione kemi propozuar gjithsej 750.000 € edhe në investime kapitale gjithsej 300.000 €. Mbledhja e kuvendit mbahet të martën më 30 prill.